flasim për gështenja gjatë ditës së sotme. Jemi në kulmin e sezonit të tyre. Është Erdisi që po gatuar në studio së bashku edhe me Florin. Tani do të bëjmë një recetë të ëmbël. A e dini se sa shpejt mund të realizohen disa bombone, le të themi, me gështenja? Ndiqni tani recetën me ne në studio. Erdis, jemi gati. Interesant fakti që sot do përdorim si bazë gështenjën. Kryesisht e kemi përdorur si shoqëruese, apo jo? Po. Atëherë kemi gështenja të zjera. Të cilat do i zbusim pak. Ndërkohë për recetën, çfarë na duhet në... Atëherë, për recetën na duhet gështenjë zjerë, lajthi, arra, çokoladë e zezë. Do ta shkrim. Po, do ta shkrim. Edhe konfleks të thërmuar. Atëherë, vazhdojmë. Gështenjat mirë është mbasi ti keni zjerë, ti kur ti qironi, ti pastroni, ti pastroni edhe atë lëkurën, duke qenë se në ëmbëlsirë do ishin pak problem. Edhe duhet të lihen të ftohen pak që të kemi mundësi ti përdorim atë shkrirjen e çokoladës. Atëherë. Të të shkrim edhe pak çokoladë në formën e bombones e gjitha fiks për shkrimin. Ose truf çokoladë mund ta quajmë. Po. Në gjuhën e kuzhinës. Në mënyrë ne ju krijojmë mundësinë edhe fëmijëve që të hanë gështenjat. Normalisht duhet i hanë dhe ato për efektin e mirë dhe vitaminat, mineralet që përmban gjithashtu. A një të do të një çokoladë shkrirë? Ta. Përveç çokoladës që në duhet për... Ja, një pjesë e brumit realizohet me gështenjën e zier. Po. Pjesa bazë. Ta. Është e bukur në fakt që të presësh vizita pas dite në shtëpi dhe të kesh realizuar disa bombone prej gështenjash. Shumë e bukur. Në fakt është shumë klas. Është shumë e veçantë. Erdis, kisha një pyetje për të bërë, duke qenë se edhe nga informacionet që morëm nga nutricionistja, nga Djola, gështenja përdoret edhe si lidhës, pra mund përdoret si lidhës në vend të miellit? Po, po. Sepse ka shumë nisështë e brenda, ka shumë nisështë e, po. Edhe për vetë faktin që gështenja ka edhe mjellin e vetë, një mjell në fakt që sugjerohet, dhe ashtu si shta edhe Djola, për të gjithë ata që kanë problem glutenin. Gluten free, është nga produktet më të mire që ata e cilët janë alergjik nga glutenin. Nga njësë si për e bëjë? Shumë mirë, super. Edhe vetë pak çokoladë. Së ndoj edhe ma koma, sepse nga duhet pak për mbresimin. Ndërkohë që ne i dham kohë edhe Djolës të na thoshte vlerat që janë shumë të rëndësishme për organizmin tonë, kemi vendosur atë rolen e pulës të tre në aksion. Roleja pulës e cila ka zier tashmë. Po. Dhe e disi do të na thotë procedurën. Jam shumë i shafer për çokoladën. Po, patjetër do të hekim nga uji nxehtë dhe do e vëmë pak në ujë të ftohtë. Shikoj anë se si e bëra çokoladën. Është në rregull është apo duhet më e lëngshme? Më e lëngshme më saktë. Por për momentin do të dalim për momentin se ndoshta po të dua më pas mund t'i hedhim edhe pak mjalt sipas dëshirës. Ah, bravo gjalpin. Sa, a duhet të tjetër pjesë? Do kemi kompleksat. Deri tani vetëm këtë gështenje kemi pjekur, se kështu zier, dhe thërmuar, se kam pasur shumë mendje se jam shumë i shqetësuar me çokoladën. Atëherë, çokolata do të na ndihmoj që ne të bëjmë formën e bukur, Flor. Je duke bërë një punë shumë të rëndësishme. Shumë e vlera. Ja, jam pothuajse mbarova që ti. Atëherë, mjalti i gështenjës. Atëherë, edhe një herë ndalemi tek masa që kemi realizuar. Ajo në përmbajtje ka gështenjat, lajthi, kena lajthi, edhe konfleks. Edhe konfleks. Po. Dhe është bërë kjo masa. Kjo është brumi. Po, brumi. Tani ne do ta lidhim atë me pak mjalt edhe me çokoladën e shkrirë që ka realizuar Flori. Tashmë mund të themi që jam gati. Është shumë e thjeshtë për të bërë. Mund ta bëj secili nga ne këtë. Imagjino më kur e bëj unë një lok, një kosh. Po. Imagjino, ndoshta ju në shtëpi nuk keni arrat apo lajthit, mund ta bëni vetëm me brumin e gështenjave dhe me çokoladë të shkrirë, edhe mund t'i bëni ato topthat fantastik. Le më pas po të keni pak arë kokosi, pluhur, dhe e kalojmë aty, ose në pluhur biskotash. Anjeza, ku mund të ta shërbej unë çokoladën? Mund të ma shërbesh çokoladën, pa tjetër, me mdoj. Ska për, mund të alësh edhe aty në tiganë, mund të alësh edhe në grotë që të glasojmë. Ja. Mendova mirë. E ke menduar shumë mirë. Edhe me lukë të vockër. Atëherë ne duhet... Bëjmë top, tha. Po, ti bëjmë pak sa. Dhe të ndimoj dhe unë. Okej. Okay.
Flori, si. Shi, këtu të emërtirat i bën duart pisë, aty kur është me vaj, kështu me gjëra që sajnë. Imagjinon tani që atë, ne do bëjmë një gjë tjetër edhe më të bukur, ëh. Birë çokoladën këtu, ma sill pak këtu çokoladën e shkrim. S'ka problem, me glasë më lart. Dhe këtu shkon kreativiteti. Ja. Mund t'i vëmë nga lart këto dhe. A ty jap në një dorë me pulën, do në ndim? Me pulën tani. Okej, mund ta fosësh pak në ujë të ftohtë, lutem? Po. Cila ndihmon mbledhjen? Mos hapet, u i ftot. Po. Me të në kryon atë shokun termik e në piks, po, direkt. Më kujtove me këtë shokun. Këtë mirë e patente në njëzë, më rap pyetja e gjendjes shokut. Në rast aksidenti. Si është gjendja shokut? Më tha mua, shokut është s'ka pasur kur probleme shumë mirë. Falë pak të imat dhes, i kombinojmë një. Në fakt, në që të bënë punë, kemi edhe këtë pjatën e voçke. Ate, këto do i kemi të tjesh për glasim. Tani, kjo uftofë? Po. Po, ja se do të vazhdem edhe procesin tjetër të pulës. Po kemi bërë ëmbëlsirat. Sepse këto qëndrojnë në mes të tryezës, ha? Po, ka mështë të bënë që nuk qëndrojnë për shumë gjatë ato njëzë. Ato si është vendosën në tryet. Bukur shumë. Edhe arat, po do t'i kalujem në forën dhe bëja. Nuk ka në vojë. Janë gati. Wow. Se mos në bësh një atë të topë, Erdis. Êshtë thjeshtë. Si janë ta shefat, në vetëm që minimalista të gjithë, zemër gurë. Ne të donim të bënim 8 apo 10 bombonet, kjo vare nga ti. Nga mund? Po, vare nga ti, arsye, sepse ti ke zirë shumë pak gështenja dhe ke qëruar shumë pak gjithashtu. O, zoti ma, o, zoti ma. Nëse do të kishim më shumë gështenja, do bënim më shumë bombonet. Më falë, a një dhe pse më prish figurën në time? Qiko sa gështenja kam? Se më bën kur nafë? E kupton se qëfar të bëjt kegja, gjithë kohës të soba që për i gatua për duaj se gjitha receta, edhe unë me një fjarë. Se jetë por gjithë punën, mirë, mirë, s'ka gjithë. O, isi pa më lëshën bërë e lëngë me. Bukur, bukur. Që ti provoj, më shpete shpete. Kam shumë të shirti hedhëm këta. Ma që në të kemë shimë stika, mund të hithnim ato arën e kokosit. Arën e kokosit. Po këto lejthiti përdorët ju? Të gjitha janë në brëndësi, në si përfajshe edhe në brëndësi të masës. Dhe tani bëhet shtrimi në pjatën kërësore. Me mjaltë? Me mjaltin e gështenjave, i latës, i latës. Mua më përqen shumë mjaltin e gështenjave. Êshtë mjaltin më i mirë, edhe pse qëndronë gjatë gjithë kohës në këtë formë. Edhe për nga ngjyra është më i bukur njëzat. Gjithë e dinë që i mjaltin e gështenjave ka atë ngjyrën e errët, kafe e errët. Dhe dalohet kolaj, vetëm me sy, imagjinoj pas e të aprovdoni se sa i mirë është. Këto duhet të më pikësën faktikisht në figurë e ferë. Pa. E di qëfar më përqenë të tyre disë? Pa. Përveç se jetë që një shkatët, me shumë pak produkte, sot, arritë të realizosh dy receta super të mira, po edhe praktike të më të më pak pa shumë kosë. Shumë të pjeshtë dhe shumë të shishme. E veçanta e recetave të tuaja dhe bravo. Pra, askuj nuk i shkon ndërmëndje që kjo thjesht është një bombone me vrumin e gështenjave, bajame, lajthi dhe konfleksat e thërmuar. Ose mund t'ishtë edhe një biskot. A do që t'i amë direkta njëza, apo do t'i vëndës të fryrë? Do të mpikë të partë në fryrë, do t'i jetër dhe t'i qka sipër. Ke dëshirë, apo mos t'i prishim bukurin. Ska do ka. Mos t'ja prish një blumë të rinë, mos t'ja prish një dëshurinë. Askër s'kusht, askër kusht mos t'a provoj. Vetëm tasa bosh t'jelë dhe. Mirë, mirë. Atër është gati. Në regull. Tani, vazhdojmë. I rikëthejmë i recetës së parë, jatës kërësore. I rikëthejmë i roles të cilën e mbushëm me gështenja me kumblat të thata dhe me karota. E zjemë për 23 minuta, 25 minuta, 30 minuta. Dhe ka ardhur momenti për hapin e radhës. Po, atërë. Majnë pak. Më të ndezësh pak të ganin në pak. Pika mua që ngele me të nxerën në dërti. Ma jepë se e qojnë dhe i rafti enve të nxeta. Bukur. Më të ndezë pak tiganin. Po, tiganin do të hedhë pak fare vaj ulliri. Po. Tani u
unë për këtë që bëra njëza i meritoj dy gështenje të tjera. Po, meriton të bësh pak pushim. E kemi pastruar, ndërkohë pulën. Po, nga rolen nga qesja. A njëza? Urderoni. Çfarë problemi kemi atë sobën që bën pipi? Ja, vetëm. Burra ndërkohë është gati në 220 gradë, në qoftë do ta ul pak. Jo, mjafto shumë është. Rolen, pasi e kemi zier, pasi e kemi hequr edhe pelikulën në sipërfaqe, do ta kalojmë pak në tigan. Mund të përfundoj procedura duke u skuqur në tigan, por mirë është që t'i japim edhe një faqe në furrë. Ta puthim pak nga të dy anët. Ndërkohë që në tigan mund të vijoj edhe vëtejë, duke shuar me pak verë të bardhë, duke i shtuar erëzat të tjera. Por le ta lëmë ashtu të ndjejmë mirë shijen e produkteve. Të kuqe kam në momentin, po ndeshë. Jo, rozmarinën. Rozmarinën. Shkoj e marr unë tek dollapi jeni vetëm ngrota. A një të ndjerë edhe pak drekën time nga frigoriferi që të ngrohet pak. Do edhe pak. Nuk pusho kam sot të ngrëni gështenja. Të pëlqen kaq shumë. Atëre, gështenja e të bën pjesë në ushimet që bësh addicted. Addicted e përveç të bësh addicted. Krijon varësi, le ta themi në shqip, urdhra. Nuk e shtosh. Nuk më thon janë këto gështenjat që unë sprovoj. Gështenjat e pjekura. Janë idet kur dalin që kanë kohën. Idet. Kjo është njëta gjë që ndodh. Shon derisa dëm barku, çka ka tjetër? Pa jam e lajthi. Për të mos llogaritur më pas patatinat edhe farat e luleve të diellit. Farat janë të vetmet. Unë ato jam qëruara. Që krijojnë një varësi të jashtëzakonshme. Ditë se janë farat e qëruara. Kështu. Se kuptove? Se kuptove. Me grushtat. E odhe rozmarinën se po merremi me ushqimet e preferuara. Rozmarinën. Edhe polën. Pjata është gati. Tani ne nga dëshira e madhe për të serviruar edhe më mos e kalojmë në furrë. Okej. Jo. Ta kalojmë. Procedurën e ka pak në furrë. Çfarë mund të ajojmë për shembull një recetë tjetër të thjeshtë përveç kësaj që bëmë? Domthonë, si mund të bëhet ndryshe me shumë pak le të themi mundim? Atëherë gështenjat mbasi kemi pjekur ose mbasi kemi nxjerr. Meqë i kemi, jo për. Po, të kuptoj. Atëherë gështenjat mirë janë edhe tani na afrohet edhe festa e fundvitit. Cilat mund bësh edhe gjelin e dedit. Shumë e veçantë. Dhe me gështenjat kokër ashtu si që janë, apo duke i shtypur pakët? Duke i mpatur kokër të qëruara, mund të mbush edhe një lepur, të mbushur, me gështenj, ama kam përshtypje që... Me kërpudh. Po, ama duhet kemi pak kujdes të gështenjat të eksasia e përdorimit në moment në pjatë, duket se të velin pak, në momentin që janë të gatuara. Ndalu, Florë, ndalu të kalorit, të mikro dhe makro nutrientë. Se nuk i mbaja vëmendën përmendur se më ngjeci kjo e fundit. Atëherë, për 100 gram fruta gështenja, thot 213 kalori. Përmban, 24%, qeqerna 25.4%, karbohidratet të mira 25.5%, fibra 3%, proteina 6% dhe yndyrna 2-3%. Për mos folur pasaj le të themi për vitaminat, për vitaminën C që e përmban me shumicë, hekur, mangan, zinc, plot e përplot me minerale. Kështu që është një ushqim që mund ta përdorni pa frikë dhe pa limit, nuk do thoja, po. Domethënë mos bëni si bëj ju, po bëni si dhe mund. Dhe pulën e mbushur të bërë në formën e rostos, po. Role e kemi gati, është një pjatë shumë e mira që mund të bëhe gjithashtu edhe me fileton e gicit. Po. Në brëndësi të pulës kemi vendosur gështenjat. Atëre, bëm kjo tava për të kaluar? Oke. Okay. Sa bukur. Ta luim pak me vaj? Jo, s'ka nevoj. E ka ndyrën e vetë pula. Mundem? Po. Është shkrirë pula. I ka bërë shumë mirë ajo pjesa e zierjes. Unë këta njëza gështenjat i kam në shtëpi. Fileta pule nuk diskutohet që kam. Karota kesa të duar se vajza e Florit gjithmonë mban me vete një qese plot me karota gjatë ditës. Kështu që kjo receta sot mbaroi punë mbas ditës. Të lumshin duart na kënaqë sot. Janë shumë të thjeshta recetat, të shpejta dhe të shishme. Kemi ruajtur edhe vlerat, edhe të ëmbëlsira që kemi realizuar,
themi me plot gojën që është një ëmbëlsirë e shëndetshme. Unë nuk e them dot me plot gojën. Po pse nuk e thua? Mund ta them me plot gojën tani. Me plot gojën thuaj tani. A mund ta them me plot gojën? Po, por duhet të marrësh një bombone të. E marrim, pra, se nuk shkon me gjysmë, e marrim. Me bombonja. Super. Bombonja që po shijon Flori, në përmbajtje ka gështenjat e zierat të shtypura, i kemi hedhur konfleksat të shtypur gjithashtu, ose mund të jeni dhe pak biskot të thërmuar, dhe mjaltin, pa. Dhe frutat të thata që mund tjetë bajamja, lajthia, ara. I kemi shtypur, i kemi bërë masën e brumit, i kemi lidhur së bashku me çokoladën, dhe kemi bërë atë salam çokoladën. Salam çokoladën e famshëm që Anjeza e ka shumë qep. Edhe çokolada ama ka vlerat e veta ushqyese nëse hahet në sasi të vogël, sidomos përpara palestrës. Thonë që ajo e zeza është më e mira, me ajo me 70% kakao, por edhe këto të tjera mirë është të ham ndonjëherë sa për të ndezur ato e drejtë. Shisat. Mirë, ne po të duam dhe e servirim pulën. Po. E servirim. Është gati, po thonë. Bëjmë gati. Edhe pjatën? Më kapët nga filtu, nuk mendoj se nuk kam atë dorezën time famshme. Nuk është dhaj që ngrohtë, me gjithë të ti shuesh për durimin e nxehtësisë. Po, po, jo këtë të djegjes. Faleminderit. I kemi shumë mirë të bërë. Po, sa mirë që u lidh. Urdhroni, po, po, këtu jam. Kjo soba ankohet gjithmonë sa herë i vëmë një gjë sipër butoneve. Ja. Në fakt sot na duaj një sobë me dru. E, të kishin pasur. Kishin gështenjës. A, sa bukur. Tani, unë dhe Flori kemi një preferencë të veçantë. Çfarë do ta bash? Shpesh, edhe pak piper të kuq. Do të Po. Do t'i hedhim edhe pak të japim një gjë të bukur. Po, patjetër. Erdis, më lejo të të komplimentoj. Deri tani në emisionin tonë, kjo është pjata më e bukur, më estetike që un kam parë. Domethënë, edhe me atë açetën që jo dhe poshtë. Ndërkohë, ju e dini që ne nuk ju lëm kurrë duar bosh, duke qenë se mbas çdo recete ne ju japim një recetë tjetër, që nëse ju ka pëlqyer kjo, do të shikoni një tjetër. Tani do të ndjekim një klip me çfarë ishte? Me një ëmbëlsirë tjetër që në përmbajtje ka gështenjën, janë kështu mini tarta të vogla, ndiqeni. Edita, a do të të regoj një histori kështenjë. Kështenjë ne kemi një tradit në Fransë, të ne jam në periode të vjesht, do më sonë të torë, në në torë, zjetor edhe për vitineri, vitineri me puledet, pa tjetër. Të sa tani ne filon gada gada, ne filon me ambelsirë, me kështenjë, me tiganë, me vri, poshë, në oxakë, në kampanjë, është interesantë. Po edhe tartelete. Tartelete do të tregoj sot si do të bëj unë. Ate, për të bërë tartelete, ne duhet të bërë një brumë që ne vendosë në poshtë e formë. Për të bërë këtë brumë, është brumë brize, ka e mërë, ate duhet mjelë, kripë edhe ujë. E duket sjeshtë, po prapë, është diçka që duhet të punuar, e ka punë, e ka punë. Pak edhe pak gjalpë, do vendos pak gjalpë, do filon të kapur një gjalpë. Duhet të punuar me një ko, pak ujë, duhet durim që formoj. Tani është moment që duhet të vendosë në frigorifer, të pushoj një orë gjysmë. Tani do përgatit krem që do të vendosë në bibrum kur ka pushuar në frigorifer. Atëherë, me një tre vezë, e ndaj të bars me të verde, para të bërë krem, mos harroni aktore i pari është kështenjë.
Do marrë disa kështenjë të janë afërsisht të aty njësoj, të bukur do shikojnë. Do pres pak me një cepë, përse, sepse ku pastron një cepë, për të pjekur është shumë e mirë. Ku do pjek pasaj me ujtë të nëzet, i kinë të dy lukur, se kemi dy lukur me kështenjë. Kemi lukur e pare, e kemi lukur e dyte. Pastaj, do vendos me një tenxher me ujë, të ftohtë, e vendos brenda. Mbi një lumë supë me kripë të lashë, jo të finë, edhe e valon në tenxher. Të valon deri që e shikoj që ujë që është brenda me ngjyrë. Ku me ngjyrë, atëherë ka filluar të pjekur kështen, janë pjekur kështen. Edhe në moment që e kemi pasuar ashtu, i ki kolaj të dy lukur, se ne duhet të i ki të dy lukur, sepse nuk duhet të shi me lukur në goj. Kemi pasuar kështenjë, e tani do vazhëm me kështenjë. Atëherë, do ma një robot, ose mund të bërë edhe në dorë, po besoj tani është do shtëpi ka një robot vogël për të bërë. E vendos kështeng, një pjesë e kështeng që kam pjekur, që kam pastruar. Ala, shikoj si janë. Okay. Me këtë do vendos gjarpë. Tani ne përgatit krem me kështeng për të vendos bifor. Ala, e kemi gjarpë. Do filon të punuar njerë. Pastaj, ne vendos të verde, vezë. Përsëri. Por, çdo gjë është homogjene. Kemi bërë, është pak e kompaktë, është normal. Ne do të vendosë vezë të barës që e kemi fru. Tani duhet të bëjmë miksor të vezë të barës për të jepë volumë edhe ligjeritet. Ja. Tani janë të mirë. Janë fortë, janë mirë. Në mësën tani do përzi. Atë, do marim pak pjesë, e vendos brenda, e bagadar. Tani kemi krem gati. Tani duhet unë marë përsëri brumë për formë që kam lerë në frigorifer. Shikoj nëse është gati. Tani është i mirë. Atë. Dhe dhe bëjt dy formë. Të nuk fru kremë. Vendosim një. Tani do vendos në furë afërsisht 170-180 ose nëse keni numëri me furë në 7 për 30 minuta. Do ndes furë e do vendos në furë. Njëro pafshim tartelet, tani për të pjekur, për gjysmor, e pastaj do të avë. Dhe sim pak dhe të tregoj ku janë pjekur, janë fantastik. Tani, unë mendon që është gati, është moment për të provuar.
Gjithë njësa janë bukur. Ate, tani, unë sugjeroj në tavolinë të vendosë shëshër pudë pak shifni sa syte ka. Tani, duhet të prerë të në shikoj si është brenda. Shifni sa bukur e keni brumë poshtë edhe kremë, pak të menjyrën lartë. Unë provoj? Fantastik. Ate keni mundësi të realizuar në shtëpi. Boftë të mirë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.